Professor Erich Hempp është nga gjuhëtarët më të mëdhenj indo-europianist të shekullit kaluar që pati fatin që të hyjë edhe në këtë shekull, në këtë mijë vjeçar, sepse kur u ndruan shekujt ai ishte 80 vjeç. Edhe tani që u nda nga jeta para disa ditësh, kishte po arrinte moshën 98 vjeç. Ky vit, ky shkurt, ka nisur pak me jo mbarë për gjuhësin, në 13 shkurt të nda nga jeta akademiku i shquar i Kosovës, Idriza Jeti, a i kishte kaluar 100, ishte në 102 vjeç, profesor Hempi 98. Profesor Hempi ka lindur në Londër në vitin 1920, por nuk ishte anglez, anglosakson, në këtë kuptim, të thuashtë etnik të fjalës, ishte nga Wellsi, dhe si gjuhë të familjes kishte atë gjuhën që flitet në Wales, që është një gjuhë kelte, pra një gjuhë e vogël, një gjuhë e familjes kelte që ka mbetur pak e rudhur kjo, ky grup gjuhësh në familjen e gjuhëve indo-europiane. Keltet kanë qenë një popull shumë i madh, kanë zbritur deri në Ballkan në kohën në lashtë, por sot janë rudhur në Skoci, prandaj quhet dhe skuadra e futbollit Celtic, sepse janë keltë ata në Wales, në Bretanjë të Francës, dhe kjo besoj që shpjegon edhe dashurinë e tij për gjuhën shqipe dhe për gjuhë të tjera të vogla si armenishtja, sepse ishte vetë bartës e një gjuhë të tillë të vogël dhe në fatin e gjuhës ai shikonte edhe fatin e popullit që kishte ardhur duke u asimiluar. Kështu që Hempi ishte një dashamir i madh i gjuhës shqipe dhe i shqiptarëve. Dua të them që të gjithë studiuesit e gjuhës shqipe kanë pasur, duke studiuar gjuhën shqipe, duke njohur më mirë shqiptarën dhe botkuptimin e tyre, mendësinë e tyre, karakteret e tyre, nëpërmjet gjuhës shqipe e kanë dashuruar këtë vend edhe këtë popull. Dhe një gjuhëtar i shquar austriak, Gustav Mahler, që ka bërë fjalorin e parë etimologjik të gjuhës shqipe, e ka quajtur gjuhën shqipe thjeshtër në rrethin në familjen e gjuhëve indo-europiane. Atëherë gjuha shqipe dhe Shqipëria ishin në perandorin osmane, gjuha shqipe nuk mësohej dhe Gustav Mahler i shkroi një letër portës lartë që eris osmane të mbronte gjuhën shqipe dhe që të jepi shqiptarëve të drejtat kombëtare dhe për të mësuar gjuhën shqipe. Të njëjtin veprim ka bërë Hempi në një kuptim tjetër që në kur zhvilloi konferenca e Rambujes, ai delegacionit amerikan që ishte atje i ka dërguar një letër që është bërë e njohur e ka botuar akademiku Recep Ismaili, i cili është ka qenë një nga miqtë afërt të gjuhëtarit amerikan Hemp dhe ka pasur letër këmbim me të dhe ka botuar edhe shkrimet e Hempit të përmbledhura në një vëllim botimi Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Kosovës në vitin 2007. Por më përpara, në vitin kur ishte 90 vjetori i tij në Kalabri, Universiteti i Kalabris ka botuar dhe një vëllim për nder të Hempit. Çfarë ka bërë Hempi për gjuhën shqipe? Hempi e filloi karrierën e tij shkencore me gjuhën shqipe. Domethënë mbrojti një si disertacion, një përshkrim të një të folmeje shqipe të fshatit Arbresh Vakarico Albaneze në krahinën e Kozencës. Dhe është një studim shumë i hapët, shumë i gjerë, shumë i thelluar. Ai shkoi në Vakarico Albaneze pasi kishte kryer Universitetin e Harvardit, kishte stërvitur veshën e tij nga ana fonetike për të përshkruar të folme të ndryshme dhe punimi është botuar me shumë vonesë, por ai ka bërë një punim të shkëlqyer për atë fshat. Se Hempi nuk ishte një dietar, se shkjuhet dietar kabineti, që të rinte në zyrë edhe të nxirrte nga librat ato punimet e tij. Ai shkonte anë mban botës. Dhe më ka thënë një koleg gjerman që gjëja më e vështirë është që të bësh bibliografinë e Hempit. Nuk ka shtet të botës që nuk ka botuar në për artikuj në për revista të ndryshme. Dhe të Hempi unë shikoj një vërtetim të asaj që në thoshte profesore Krem Qabej, se në kohën tonë përparimi i shkencës nuk bëhet në për libra, po bëhet në për revista. Në një revist
një artikull vlen më shumë se një libër, një artikull që ka një ide të re, që ka një tezë të re, një hipotezë të re, që e shtron, që argumenton dhe që shkakton, që ngjall diskutime, se sa një libër që mbledh dhe mbledh materiale dhe përshkruan pastaj. Dhe Hempi kështu ka qenë, ka shkruar shumë artikuj. Pas artikull, pas studimit që bëri për të folmen e fshatit Vakarico Albaneze, ai studioi disa të folme të shqiptarëve të Greqisë ose siç njihen ndryshe Arvanitas. Në krahinën e Atikës, Atika është gadiçulli ku ndodhet Athina, edhe një krahinë tjetër në jug perëndim që është Megara, Megarida dhe atje ka kudo ka në Greqi Arvanitas. Përveç kësaj studioi edhe një të folme të një fshati me Andres, që është në kufi të Greqisë me Bullgarinë, në anën bullgare fshati quhet Mandrica, në anën greke po ata shqiptar të larguar nga shekulli 18 mendohet nga krahina e Korçës, që janë vendosur andej dhe kanë krijuar atje një koloni. Dhe ka shkruar dhe për këta dy artikuj shumë interesant që i përshkruan të folmet e tyre. Pse këta gjuhëtarët ndjekin këto, shikojnë këto, ne i quajmë ishuj gjuhësor, të me thënë gjuha e shpërngulur, jo gjuha në vend. Po duhet të themi njërë që Hempi si qytetar amerikan në atë kohë nuk vinte dot në Shqipëri, do të ishte një gjë jashtëzakonshme që të vinte në Shqipëri në një procedurë, kush e di, nuk ishte krejt e pamundur, po shumë e vështirë. Por ka dhe një gjë tjetër që këta ishuj gjuhësor, kanë për gjuhëtarët vlerën që kanë fosilet për biologët. Në këtë kuptim që kur një popullsi shpërngulet nga trungu dhe shkon në një vend tjetër, ajo si të thuash fosilizohet. Ruan atë gjendje të gjuhës ashtu siç ka qenë kur ajo është shpërngulur, ato karakteristika. Natyrisht atje ka zhvillime të brendshme, se në atë mjedis ku ndodhet, si të thuash jep e merr me dialektet që ka për rreth edhe vetë, por në përgjithsi ashtu ka mbetet në atë gjendje që ishte. Kështu që dhe Arvanitasit e Greqisë, edhe Arbreshët e Italisë, janë pak a shumë të kata ne shikojmë si ka qenë gjuha Shqipe në kohën kur ata u shpërngullën. Prandaj kanë rëndësi këta ishuj gjuhësor dhe gjuhëtarët kanë shumë dëshirë që të meren me këta ishuj gjuhësor më shumë se sa me vetë trungun e gjuhës ku është gjuha konkrete. Në rastin tonë Shqipja, në Shqipëri, në Kosovë, në Makedoni. Por dhe këto i ka studiuar Hempi, ka studiuar sidomos problemet fonetikës historike të gjuhës Shqipe në krahasim me gjuhët indo-europiane dhe të etimologjisë. Hempi ishte një mendje enciklopedike në fushën e gjuhësisë, do me thënë kishte njohuri për gjuhët kelte, për gjuhët gjermanike, greqishten e vjetër, latinishten, sanskritishten, të gjitha këto gjuhët, sa më shumë gjuhët të dish, aqë ke mundësi që të bësh krahasime dhe të gjesh që ku janë lidhjet e Shqipes me këtë ose me atë gjuhë. Edhe kështu që nga kjo pikpamje, ai ka pasur shok këtë rallë dhe është një humbje e madhe për shkencën që Hempi nuk është më sot në mes të kolegëve të tij. Për fat të mirë në Universitetin e Chicagos, ku ai punoi tërë jetën, mbasi kreu doktoratën në Harvard dhe u emruan gjeti punë në Universitetin e Chicagos, pati një nxënës, ka një nxënës që quhet Victor Friedman, por dhe ai ka dalë në pension, profesor emeritus, dhe ai na njoftoi lajmin që Hempi ndroi jetë dhe ai Victor Friedman është balkanolog, merret në mënyrë të veçantë me gjuhën shqipe, me maqedonishten, me bullgarishten dhe studion disa karakteristika të përbashkëta të tyre, por ka trashëguar nga Hempi dashurinë për gjuhën shqipe, seriozitetin e punës, metodën e punës. Po Hempi është një nga ata që rrallë vinë në historinë e gjuhësisë. Mua më kujton Holger Pedersenin, një gjuhëtar edhe ai i madh danez, një admirues i popullit shqiptar, një mik i Shqipërisë, që uftua të vinte në Shqipëri në vitin 1950 me rastin e përkujtimit në infrashrit, por më 1950 linjat ajrore që të vinin të lidhin Tiranën përfityrojeni, kanë qenë të tilla dhe ka dërguar një letër shumë
të bukur shumë prekse që tregon se sa e ka dashur ai popullin shqiptar edhe na infrashrin që megjithsa ishte ky gjoktar indo-europianist, ai kishte hyrë në thelbin e vlerës së na infrashrit me një formulim lapidar si thuhet, ka shkruar që na infrashri i dha popullit shqiptar shijen e leximit. Mua më ka lënë një përshtypje të jashtëzakonshme ky formulim i tij, ky vlerësim për na infrashrin. Në kohën e rilindjes njerëzit lexonin Naimin. Kështu që këta gjoktar të nuk janë duke u nisur nga profesioni i tyre për të zbuluar se si është kjo zanore në gjuhën shqipe dhe si është në sanskritishte, si është në gjuhët slave, si është në këto gjuhë, kanë shkuar vetvetiu të ndjenja e simpatisë për një popull që ka qenë fatkeq në historinë e tij, që ka qenë këmbgulës për të drejtat e tij, për lirinë e tij, që më në fund ja ka dalë, edhe që ka mbijetuar dhe që sot ne gjuhëtarët përpiqemi që gjuhën shqipe ta mbrojmë nga rreziqe të ndryshme që vijnë nga jashtë e nga brenda dhe ta bëjmë që të jetë ashtu si duam që të jetë Shqipëria antare e Bashkimit Evropian, me këtë edhe gjuha shqipe bëhet antare e gjuhëve të Bashkimit Evropian, e barazvlerëshme me ta, që të jetë e denjë dhe aftë që të përgjigjet të gjitha kërkesave të hyrjes së Shqipërisë në këtë organizatë, do me thënë që në gjuha shqipe të ketë kompetencat, të ketë aftësit që të përbaloj të gjitha përkthimet, të gjitha komunikimet me gjuhët e tjera të Europës. Dhe besoj që me forcat të bashkuara, si thuhet, të gjithë shqiptarët sot, jo vetëm të Shqipërisë, po të Kosovës, të Maqedonisë, të Malit të Zi, të diasporës, kudo që janë, do ta bëjmë këtë gjë. Dhe është kënaqësi që në botë numri i atyre që dëshirojnë të merren me gjuhën shqipe shtohet. Ata shkojnë në Prishtinë në seminarin veror të Prishtinës, vinë në Tiranë në shtator në kurset që bën Fakulteti i Historisë dhe Filologjisë, lidhen me kolegët shqiptar, me shoqatën e gjuhësisë shqiptare që kemi. Ne kemi shpërndarë dhe lajmin dhe një biografi të shkurtër të profesorit Harry Kamp, ashtu si që kemi në fjallorin enciklopedik shqiptar, të shkruar nga profesorët Sejt Masako dhe Enver Hysa, dhe shoqata jon ka marrë dhe mjaft ngushëllime nga shumë gjuhëtarë edhe të huaj dhe të vendit për humbjen e këtij gjuhëtari të madh. Ishte Amerikan si gjuhëtar, po ishte nga Walesi, kishte gjak kelt dhe si përfaqësues si një populli të vogël, kishte një simpati të veçantë edhe për shqiptarët. Shumë faleminderit profesor. Intervistë shumë